Irani ka fajsuar Izraelin për një sulm ajror vdekjeprurës në konsulatën e tij në Siri, në të cilën u vran dy komandant të lartë ushtarak. Mohamed Reza Zahedi, një komandant i lartë vdiq në shpërthimin i cili shkatëroi ndërtesën e konsulatës iraniane në kryeqytetin sirian, Damask. Po ashtu një zëvendës komandant në forcën Quds u vra gjithashtu së bashku me 5 oficerë të tjerë. Ministria e Jashtme iraniane fajsoi Izraelin për sulmin, ndërsa ka cilësuar si të neveritshëm dhe brutal. Ambasadori i Teheranit në Damask, Yusehin Akbari, i cili nuk u lëndua në sulm, premtoi se përgjigja iraniane do të ishte ashpër, sakaq Izraeli nuk pranoi të komentojë mbi incidentin. Shtëpia e Bardh gjithashtu nuk u përgjigj kërkesës për koment. Vdekja e dy komandantëve dhe shkatërimi i konsullatës iraniane ka të ngjarë të nxisë më tej tensionet në Lindjen e Mesme.